Të doni ta dini ju dhe gjithë shqiptarët është mosha e babit tim, okay? Unë e përkëdhel Selinin si vajzën time. Kish marrë jehonë në rrjetet sociale që ka pjesa e përkledhës së flokëve, unë po refuzoj me besu që Miri është i tillë. Tani unë Mirin personalisht nuk e njoh. Nuk e njoh, s'më ka rastis në jetë tame as mu taku me ta, as me pi kafe me ta, as me njoft qysh është. Ama shumë kisha pas që me ditë për juve, a mendoni që po keq përdoret publikisht këtë që kjo, apo ka diçka në këtë jehonin që e kishin dhonë rrjetet sociale kësaj gjejës, me cilën nëse është e vërtet, sinqerisht nuk është e mirë për Mirin, dhe nuk mendoj që Miri ka hin Big Brother për mu njoft për gjërat e tilla. Po pres komentet e juve.